Sigur po dorëzohemi ose të paktën ka një pjesë që mund ta lexojnë këtë që tha zonja Muça se ka mbritur edhe Mirgiti nga Alon 116 ndërkohë në studio duke sikur ne po dorëzohemi, po sregulluam këto problematika, do detyrohemi të përballemi me shifra të tilla. Në fakt a duhet të shkundemi një herë mirë dhe të mos presim që këto problematika të rregullohen me kalimin e kohës. Domethënë janë vërtet shifra alarmante Mirgit, po të fus në tem, besoj ti ke parë sepse është puna jote e përditshme. Gjithashtu po flasim për një rritje me 16.18% të krimeve seksuale për 2021-in. Dhe po të flasim për krimet dhe veprat penale kundër fëmijëve, martesës dhe familjes, ato kanë një rritje me 10.13% dhe shifrat që na solli edhe Besmira ishin edhe më të detajuara dhe tregojnë, domethënë, më mirë realitetin. Çfarë po ndodh? Është një situatë problematike dhe fakti vet, pra shifrat tregojnë një situatë reale. Po denoncohet më shumë apo po abuzohet më shumë? Unë do ta shikoja në dy kundërshtrime. E para ka të bëjë me faktin që po denoncohet më shumë. Edhe këtu futet edhe pjesa e sensibilizimit që ka shoqëria. Pozitivisht po themi këto shifra. Nëse shikojmë në këtë drejtim. Nëse shikojmë në këtë drejtim, themi që janë sensibilizuar më tepër, pra ka një lloj sensibiliteti për të denoncuar dhe për të raportuar rastet. Dhe fal, domethënë hapësirës që po i kushtohet trajtimit temave të tilla, qoftë publikisht, qoftë edhe nga media, pra që njerëzit apo viktimat po njihen, më saktë me mekanizma që duhet të raportojnë raste. Dhe kjo është një lajm i mirë. Dhe mënyra se si po i çastet, pra edhe policia ka filluar disa fushata ndërgjegjësuese për të raportuar, fushata ndërgjegjësuese që po bën shoqëria civile, vëmendjen që po i kushtohet nga institucionet shtetërore. Media gjithashtu, por edhe psikologët e shkollave. Edhe psikologët e shkollave patjetër. Raste që ne i përmendëm janë kontakt. Raste që janë bërë mediatike janë shumë raste që psikologët e shkollave janë ata që i kanë zbuluar. Dhe kjo tregon që të paktën është bërë një punë mirë në këtë drejtë. Është bërë një punë mirë dhe tani për sa i përket psikologëve të shkollave, unë absolutisht kam besim të plotë që ata po luajnë një rol proaktiv për sa i përket identifikimit të rasteve të tilla. Por të paktën nga një studim i fundit që është bërë, zërat e të mbijetuarve nga pyetjet që janë bërë viktimave, tregon që nuk kishin pra informacion që ata mund të raportonin rastin tek psikologu i shkollës. Dhe nëse ka psikolog të shkollës çdo ditë aty, sepse nuk ka problem psikologu, e tyre është një grafik, jo, e kanë një grafik, edhe ai kalon kohë në shkollën ku është i atashuar, pra i pozicionuar, dhe sigurisht varet tek profesionalizmi dhe tek mënyra dhe tek çështja që ka psikologu për të krijuar hapësirën çdo lloj nxënësi që të raportoj rastet e tilla. Pra, kjo është çështja. Dhe të mos presi që të shkojnë nxënësi aty. Dhe vërteta është që dhe sistemi ka filluar të reagojë. Pra, të gjithë aktorët, tashmë ne kemi një ligj të ri për mbrojtjen e fëmijëve, çdo njësi administrative, e cila kanë përmbrojtjen e saj 3000 fëmijë, duhet të ketë një punonjës që merret vetëm me çështjet e fëmijëve. Organizata e shoqërisë civile po ofron shërbime, stafet psikosociale janë plotësuar, ka filluar të shtuar numri psikologëve dhe punonjësve social në shkolla për të mbuluar rastet e tilla. Kemi patur disa eksperienca negative për sa i përket rasteve që janë mbajtur brenda shkollës. Dhe kur shpërthyen në publik, tashmë kanë filluar ta kenë ndërgjegjen e tyre gjithë mësuesit që duhet ta flasin, nuk duhet ta mbajnë më për vetë ose ta trajtojnë si një rast izoluar brenda shkollës. Duhet me patjetër, pra ata kanë detyrimin. Përveç detyrimeve që kanë në aspektin penal, ka dhe një detyrim nga ligji për mbrojtjen e fëmijëve, i cili e ka të detyrueshme për çdo profesionist i cili është në kontakt me fëmijët, duhet me patjetër çdo rast në DNI apo që e ka identifikuar vetë, ta raportojë tek punonjësi për mbrojtjen e fëmijëve ose tek policia. Pra janë gjithë këto mekanizma të cilët janë shtuar, janë gjitha këto mundësi që fëmijët raportojnë, qoftë tek linja këshillimi për fëmijë, tek numri 116-111. Është shtuar raportimi? Në vetëm 6 muaj të parë kemi patur 7 raste. 7 raste. 7 raste. Në cilat janë nga smim në krahasim me raportimet e mëparshme, është në rritje numri i raportimeve apo ka ka një trend të pakuptueshëm? Ka një trend normal, le të themi. Po thuj se mesatarisht në në vit kemi 10 deri në 15 raste të tilla cilat në raportohen. Pas pandemis, kuptohet që është shtuar dhe jashtuar dhe rastet, kjo dhe për vetë faktin që abuzuesit seksual, ato që kryen krime seksuale ndaj fëmijëve në shumicën e kohës janë persona cilët fëmijët i njohin. Dhe janë persona cilët kanë kontakt të afërt dhe drejt për drejt me fëmijët. Dhe gjatë pandemis, duke kaluar një, le të themi, sasi kohë më të madhe, sigurisht që edhe rastet janë shtuar. Jo vetëm.